Për kundër fakti që është nënë katër fëmijëve, ajo për asnjë moment nuk po e ndal punën e saj. Bëhet fjalë për aktoren Adriana Matoshe, e cila vjen sonte në privé, për të na treguar më të rejat dhe projektet e saj në të cilat do marë pjesë. Në cilat filma do të keni rast të shihni Adrianën, e ndjekim bashkë me Adrianën përgatitur nga Maki Bajrami. Folqënje. Për shembull, mëse, nëse hedhim një objekt nga kati i 10, mëse, apo banjo. Si një që shë reagon të njeri. Unë e mishë nuk e ha për 23 arsyet shnosha. Folqënje. Sa shumë shtine me kesh, mëse. Momentalisht e quajnë Sasa. Ky është emri më i ri artistik i aktores Adriana Matoshi. Jam të tasila, na i sen, po përni me më pëlqen edhe humori jatë. Artistja nga Gjilani për gjatë gjithë sezoni do tjetë pjesë serialit O Samir, me që ras luan rolin e një studenteje. Luturon dhe shpirti që ndron pranë syve, asot. Me serialin jëmë të për e knashën, po më në i fillim e shtë kom pas vështërsi dhe njësa e kom ditë qka kom e bo, se u kon pak fështir për me ditë qfar karakteri kom e bo. Po, me një 3-4 epizoda, kom arrit me ditë cili është karakteri jam, kështu që qëta është pak jëmë rahatu, edhe me ndimën e regjisorit, Valterit, unë jam tu një tepër mirë edhe jam e lumtur që jam pjesë e serialit O Samir. Përveç këtij seriali televiziv, ajo është e angazhuar edhe në projekte të tjera, kryesisht të kinematografisë. Artistja, e cila njihet për role të ndryshme në karrierën e saj, po pret 3 premiera filmike, të cilat i realizoi një vit më parë, 2 prej të cilave janë drama dhe një komedi. Si vjet, kam e dalë 3 premiera të filmave të metrazhit gjatë, ku unë kam luajt vitin e kaluar. Është një film Martesa me regjisore Blerta Zeqiri. Është Rooftop Sonata e regjisorit Edon Rizvanoli, që kemë gjiru në Amsterdam. Edhe është filmi Pranvere Paharuar në një fshat të haruar, e regjisorit Kushtrim Bekteshi. Këto janë gati në përfundim për me dalë premierat si vjetë. Dhe me thonë, jam te për e lundën që jam kom pjesë e krejt këtë në filmat, be, edhe kom pasë role e kogja të runa, për mi bo, po po menaj që ja kom arrit që dhimi paka shumë. E duke qenë se ajo vazhdon të dëshmoj shembullin e një aktore e të sukseshme, Adriana sapo ka përfunduar gjërimet e filmit Gardhi të Lendita Zeqirit, i cili trajton një temë sociale. E gjithashtu, është duke shqyrtuar edhe 6 ofertat e tjera, kryesisht të kategorisë filmave dram. Gjirimet kanë zgjatë diku 10 ditë, me një ekip krejt femna, po me një aktore femna, edhe një temë tepër e lezeqme. Premiera nuk e di kur kam i dalë, ku ndo përshë si vjetë, po gjithashtu jam të lexu një skenar të Ismet Sjarinës, që tash në janar këmë e fillu me gjirime. Është filmi metrazhit gjatë, aty e kam një rol të mirë, shumë. Jam rol kryesor i femnës, gjithashtu vazhdoj me lexu skenare tjera edhe kam oferta edhe për 6 filma tjerë metrazheve gjata. Tash të shohim qysh po ecë edhe sa kam mujtë me arrit puna e datave. Edhe po mënej, jo me lumëtën për punën tam që pëpëj. Adriana duket se pëja del shumë mirë me gjithë këto detyrat të cilat me dëshirja ka vu vetës. Pavarësisht roleve të shumë të gjithat të njëjtës periudhë, po dalin të jenë të përballueshme për të. Por angazhimi i saj nuk mbaron me kaq. Adriana Matoshi ka themeluar edhe një shkollë arti e cila si ide ekziston tash 7 vite. Dirisa funksionale është, tash e 1 muaj. Homa Studio ofron kurse për fëmijë të moshave prej 5 deri në 17 vjeç në fushat aktrim, piktur, fotografi, modërim, balet e të tjera. Diqysh në Gjilan e kom pa që i mungën shumë qka fëmijëve, edhe kërkush nuk bën kur gjë për fëmijë. Jo pse tash mund ka ranë menë edhe jam të bo diqka, po të pak të në qëta që one po du me bo, nuk ekziston diçka e tillë në Gjilan. Ambicia jam ka qenë shumë më e madhe se tash që e kam. Ideja ka qenë me bu një shkollë të artit në përgjithësi, ku aty me pas
skenografi, regji filmit, regji teatrit, kostumografi, handmade, me po kuzhin, balet, skulptur, fotografi, krejt që to, po une e ti, edhe veç që besoj që në talmën shumë shpejt kemi me realizu krejt që to që ka une i këmë thonë. Ajo gjithashtu vazhdon të mbetet pronare një kafeterie në qytetin e Gjilanit, ku përkushtimin ndaj tij ka filluar të zbehet për shkak të punëve me profesionin. E kafishën e kam për me jetu, me pas një përrem tjetër që së mlenë cash. E kote fundit pak jom shkëput për shkak të angazhimeve të tepërta që i kam në Prishtinë, po nuk do me thonë që jom shkëput komplet, se me punëtorët e me diskutojmë, flasim, qka për organizime, krejt. Është punë te për e lodhshme që të merë te për kohë, nëse dënë me bo punën ta manë mirë. Po, diqysh, pe du profesionin edhe komarë me një pikë që po du me bo senet veç ka për një me mi dënë zemra shumë. Edhe po du me bo mas mirëti që mëj mi bo. Me gjithë këto obligime, Adriana Matoshi vazhdon të jetë edhe një nën e zonja e katër fëmijëve.